Në vijim të aktiviteteve për festën e Pashkëve në qendrën Kardinal Mikel Koliqi të Arqipeshkëvisë Shkodër, mbrëmjen e SHN-s është dhënë një koncert I grupit zviceran Orketi Meshkujve Le Vuno. Pranishëm ishin artë dashës Shkodran, mes të cilve edhe arqipeshkvi Shkodrës im Zot Angelo Masafra. Për mbi një orë, ata shijuan muzik të zgjedhur nga Zvicra dhe të autorve botror. Ndërkohë nuk munguan edhe interpretime muzikore shqiptare si Laj Fustanin dhe Janina, të cilat krijuan emocion të veçantë tek të pranishmit. Grupi Orketi Meshkujve Le Vuno ka vjuar kështu në qendrën Kardinal Mikel Koliqi interpretimin e pjesëve të zgjedhura muzikore të cilat u ndoqën me mjaft interes nga artë dashësit dhe u përcollën me një atmosferë të gëzuar nga ana e tyre. Ky koncert I bëri më të larmishme aktivitetet festive të Pashkëve në Shkodër.